Zotin ma sill picën më shok në Valias, i soj është si me ik në Allias si në Valias. Jem Spanjë? Vërtov, vërtov. Angjon, orë ti të shok. Video më atje në Barcelonë. Je, po, Ore, nuk ndodhi ka një zgjidhje situatë Allias, me në shajti Allias, njeri. Po ba blok, e ka marrë gocën e ujnë telefoni, kam thënë ma silli picën në Valias, ma ka nis picën në Allias, o vlla. Se ti po thotë unë për Allias do po. Po qa Allias me në Valias, hiqe anë, vëj vë. Se ti pas. Aj, Valias, ta kam nisë lokacionin nis. Japim lek thuaj. O pa blok, hajde më merr pak shish mos e bë kokra debilit, më burri të punu të natën për 10000 lekë, hajde t'jap 20000 lekë më sill picën. Luiz. Hajde më sill picën. o. Flas flas me goca. Po, O pa hajde, blok, mos i thuj gjë, merr fare. atë gocën thuj më ka vënë pozitë, thuj po në gjend, janë 5000 veta tu në gjuhë live këtu. e. Veta ka i pikër. Ka i pikër Ore me stiku sillni picën në çani të bërë. Në rofti këtikës. Ore pronarin e mestikut e kena byrazer më e respektojmë qia rëp në pill. Ore zejmë be për kokë pronarit, o shoku. Ti s'na sjell picën, qia rëp. Hajde zemra se ke pak shish. Bë pica 7000 lekë e 27. Ore bakshishe po se kom. O vllai, bë pica Një 7000 vjet lekë. taksixhi o thuaj po. O vlla, po nuk e sjell vet, merri taksi më sill picën, o shok, ta buk. Po pesi drejt zotit. Zio, kur të vish? Vajti 2 orë porosia i qifsha motrën si me porosit mish njeriu i qifsha rë. Aman o vlla, në Valias, Valias. Trade, kësa e ka pa 1200 prapë. A kar? Po do gjejmë në një këtu. O vlla, ata anulloj picën fare më shok. Ah, Ka hy atje ky. Ti ti në rulloje. Rëp atë ja, atë Po në shok, kanë si jo këto, si dhe jo në Valias, këto. valla, po e Tash solle në TikTok, Valias, jem rregull, një po se minut, solle një vari lek, kar. jo. Ç'të tha goca? Goca tha po nisen për në Allias, është keq kuptu goca. A kupton, e ka ngatru vën me anë. Ku do m'ju shu? 2000 veta i kam live zio, sa ke tjerë? 2000 klient i kam, o bat. Nga i euro me i marr 2000 euro. Po zio, po si mendon ti, a kthehet mo live mu? Ja, e, bo, me bo si me pa bën e gjak shumë, me bo e, dhe të kthehet. E, Të lidh, thyj kozaku të lidhe me një shok, me ata Me që atë? më tha mua. Po, ro, çaj veç ai ja kthe. Ja pas arsye, as pse a my Në TikTok-u na, TikTok-u është i vështirë ti. Të bën, të bën. Ta bën ai, a? Të Po sa, më shkruaj pak më sa pra. një mo fort. Po, pa blok, e ke numrin tim ti. Ai të ndihmon fort. Më shkruaj ti pra, se unë jam live. Po edhe unë live jam, bro. Po jem, jem në TikTok am në Viber. Jo, jam në TikTok, 2000 vetat e TikToku imi kam, bro, 2000 klientër. Po mirë pra, mirë, okej, se po të shkruaj kur dal. Më shkruaj direkt pa blok. E kena shok të mirë ata e njeh edhe Zio, është djalë pa blok. bro. Tani në i lek e do ai, po. Po e veç ta hape për të bëj. Rëp të motra 1 milion për qind garancit ma unë që ta hapër. As i shans bani për shoqëri veç do lek, ai do lek ky, po do t'ja hapim me lek apo. Jo lek do rë. Pastaj jam kesho, jepja ti ti apo, ha. Po rëp të motra ja japim. Se s'do kërkoj biliarda me hapi TikTok, pak lek janë. Pra ku të se se sa ja jap TikTokun aty që po ke hape ja jap edhe lek. Do të fusin linjë me atë dhe merru vesh vetë se do Gmail e gjona. Ore jap TikTokun aty unë në shnet. Po po ja dhe kodet e gjona, dalun garant që ai s'po gjorë. Sa më ke bën për shokër, s'bën gjë për shoktor bushat. Po gjë. Faktikisht çunave që kalin mbi 10 vjet në Tiranë nuk i ve faj. Pse lëvizi thu? Ai ju luaj çik bishti. Fute lungën në nxirë. Po çfarë? Zio, shyqyr zoti jam në fat se veç ne ka kanë. Ti holës në Tiranë, bre ti, ha? Unë jam Kamzalin, vlla, s'jam Tiranë. Po edhe ti po? Por Jo, unë jam Kamzalin. edhe Olsi. Okej, ke Kështu pak ma sipër, që aty ku ishe me Kozakun. Qa ka Kozaku atë net në heshtje? Shumë më thonë. Po zio, rëtetën e kuqe e keni mo? Po, E kam po e di që ke bëve në e mleq, a ishe ti a? Dori. Apo se qanë duri? Unë sot e erdha zi. Ky sot ka ardhur. E unë e shpetësin, si ishte kushin të makina pa gjenjë, i ka e dhosh gazë. Dori ja kanë pale tylit me nejtë sa. E, Do kush be po dorë, folin me e lane. fjale gjigant. U qenë edhe Gucci. E, kishte zonë. A është Gucci? Fjala gjigant. Është zonë. Mos u gjej me Ilhamin dy. Po, një fjalë. Si ke dalë ty zoti vetëm. Po Guço, po pse se ke thënë një fjalë më dha ke tre orë shtu më dha, i fjalë se ke folur. Fare kozak. Po thuj më dha në i gjë kot pa lidhje, marri Hapi kar. dy la. Ai ike kozak, u mirem dot me ty. Jo, Pablo, as unë s'merrem me tyre. Jo, Pablo, të kena shok, të kena vllajin ton, veç na lë rahat. Rati kam lënë, po juve e kruanin çik. Jo, Pablo, se kërroj miqër. E kruani çik. Rob s'ka fol Gucci i fjalë, më dha, ka tre orë Gucci live. Ja kozak. Kozak. Po vlla. Subhanallah vlla. Kishe fal tradhtim. Jo, Pablo, ja kisha shirë në pidh, dhe çata që tradhtojnë janë pidha motre, nuk i nuk i fali. rob. Çata që tradhtojnë një herë tradhtojnë. Amër, ale johet me fal tradhtim thua. O ja kisha shi robt edhe vllai im të kishte tradhtu, ja kisha shi tan rob në pidh. Tani si do mirë me ty valla. Apo vjen një herë më takon nga afër, o Guç. Ta fus patllaken mu në brim Sami bythës. mund Na të rregulloj një takim neve, vetëm sa mirë e rregulluan. Apo vjen më tako pra. Ai, ai, ai ke. Qa bën kështu vetëm? Ai ke. Më heq më. Për ne s'do fut ky në për live. Po vetë gacmoj, rob, unë se gacmova si tash. E qa fiton ty me sha? Jo, mirë, asnjë gjë s'fiton ky. A, se la. Mirë, më ja futi herë patllakën. Po mirë, ty të vijë, pse Si se? tha asnjë gjë zio, vdekshin rob. Asnjë gjë si. Po çfarë thonë, po ç'u. Rob ta, ai thash jam atë. Është veç harrova me i thanë lami dolar. O çuna kaloni jeni 1500 veta kaloni gjithë nga të. Unë s'ri, Rob ke drejtë që s'rri rob. nuk rri, unë e në shqiptar. Mirë ja bone, akos. Po pa blok, po si na tu kacmu njëri tani unë i pim ai. Bo si gangster. Po i ka pa blok. Kari thoi që ishe te live i Alex. Tamam, të lumt kari që ju në te, te live i këtij. Ja e kisha. A kupton se nënë e motrë ky s'qas asnjë shqiptar, as neve s'na qas, që jena shturë. S'na qas as edhe thot ik mu zhduk mirë, rob. A keni mundësi të më largoheni? Po s'keni faj ju, vini përfitoni. Kanë keni ngel me 300 veta live, vini me e marr në gojë nëpër vene. Ku është ta shoh herë? A e live? O çuna po e mbyll live-in kalon ne nga zior. Ja, më më. Jo, jo, të kalojnë ne. Zotër, unë ka zonë desha me bo muhabet, o kos. Me po muhabet, po po më pa blok e mbyll. Hajde kalim nga kozi. Jo, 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 mos e mbyll. Pse e mbyll më? Ha? Pse e mbyllë e Po pse e mbyll më pa blok, isha tu e mbyll unë. E sa pra. Pa ne muhabet që Sa të mërziti me Hajde. rob. Rob të më ngrit live-i 2000 direkt. Me mërziti. E bëjmë muhabet, o kos. Rob të rrugë karin zio ikën në në motrën që është situata që ikën. Sa druje e koza, si lloj droni. O pa blok, shumë njerëz vinë këtu me përfitu, a kupton, me kap një gift, me kap një Alex, me kap një filan, një fistek. A kupton, janë prototipa, janë tipa giftesh. Dhe kur nuk bëjnë hajër që ata, mund bëjnë hajër i muj, dy muj, mrapa dy mujve i ketë e venjërë. E drejtë, thot njëri, po e drejtë, po vërtet. A ke pa gjithë kanë vdek. Kanë vdek, u kanë Gjithë, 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 gjithë. Asnjë s'ka audiencë. Asnjë, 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 asnjë. Dhe t'ju ka dzërë këtë i Zia? Po jo ti ja burse ti. Ka me ashi motrën Rob ka me TikTok ashi. E me shaka, ju nuk keni pa, sha do bëj. Sha urrejtje kam, kam për t'ja shiro hava do e qoj. Do t'ja shi motrën. Sa teksa kur flet Por shumë. po, Rob te- po, do t'ja shi rotër. Vetëm unë e kuptoj Do t'ju tregoj atë. se kush jam, do t'ju tregoj do t'ja shi motrën jo. Mirë. Më thuaj Do gjë. ta bëj, do ta bëj, do ta bëj TikTokun me fol me vetën, do të vinë kurva të rob shirt, fis shirt, të mu ma marrë në gore, super ma kanë marrë ta një jetën, po të shima. Se vinë, kalojnë na për live, na për live të kundërshtarit e nuk bëjnë follow të unë. Tani kur të vinë, Ju keni ma shifsha marrë- motrat Të në shifsha pirë. rob ti jashtë të shiva O motrat. të pële o Carter, ju që se keni bo follow Zion, që e keni pa, edhe e doni që se keni bo follow nga inati, ju shifsha motrat në pjell. Qa me i thanë mara? Ça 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 do panë na kjo bur. Ku kush i ka thy? 350.000 veta live pra? Mo, ja, ja, pra ka thy rekorde. po. Ça do lloj rekord? Krejt janë fansat e Zios. Shta që Po, bëjnë kush si nuk e pila njeh, në. po, Rëpt jam me mur Zion. Po, ba. Fanca! Krejt shta. Edhe shta që kanë qujt biliona ashtu në TikTok janë fansat e Zios. Pyete Olsi Dun ke me prezent? Rëpt ata kam o, o Zio, rëpt janë 3000 veta ato në gjuhë. A a në gjuhë, o Zio. Rëpt do të bëj vetëm i pyetje. Qa të kam thënë? Zio, i sekond se je këtu live, ama do të bëj pyetje këtu. Ora, pyete. Ke, kena foli di nat, kam qenë unë, Olsi, Babalja, se di kush i tjetër, edhe i thash unë, doni apo s'doni, për mendimin tim, personazhi më i njohur në Shqiptari është Aleksi. Pa. Jo po pse, jo po Noiz, jo po Edi Rama, o vlla, dakord jam. Edi Rama, Qa Edi Nix, Rama, prit. kari. Edi Rama Nixin e njohin në Shqipëri, Aleksin thashë njeh gjithë Somalia, gjithë Kazakistane. Tash i ma thuj pyetje këtu. Unë i thash këtyre, nëse ti do s'do të ishe mbyllë asnjë adresë, të janë mbyll 650 akaunte. Do kisha 20 milion 700. follower. Unë i thash ty do kishe 10 milion, këto më thonin. I zat, s'mos Babalja më thoshte mu me jetë, bashkë me çfarë dush dhe me Olsin. Babalja? Bashkë me Olsin më thoshin mu që si kalon 2 milion maksimumi. Babalja, po si, po fute Olcin çtu? Fute se t'ja tregoj unë Olsi. Olsi, hajde këtu. Fute Olsi, Hajde t'ja se bëj ne- llogarinë.